njihet një pasuri e natyrës së dursit. A e dini se rrethinat e qytetit të Durrësit përmban një pasuri natyrore unike për vendin dhe për botën? Është një specie endemike e Shqipërisë dhe veçanërisht e rajonit të Durrësit, kryesisht në kodrat në veri të qytetit. Është unike dhe e njohur në mbar botën, jeton këtu dhe askund tjetër. Kjo specie e famshme është një insekt i madh, më saktë një bashkriket. Emri i tij në shqip është satëll bashkriket, me emër shkencor Urumenus durrhacius. Është në listën e kuqe botërore të llojave të kërcënuara të IUCN dhe statusi i tij është shumë kritik për shkak të shpërndarjes jashtëzakonisht të kufizuar, e cila ndodhet në një nga zonat më të bukura të Bregdetit të Shqipërisë. I pëlqen kodrat afër detit, ndonjëherë ullishtat e vjetra apo vreshta tradicionale, të cilat të ruhen ende vende. Ai lind në pranverë, vlerëson veçanërisht lulet e egra, bëhet i rritur në fund të qershorit dhe fillon periudhën e riprodhimit. Ai i vendos vezët e tij në kërcjell të mëdhenj bimër si Asphodel, Fenel or Spanish Broom. Ekzistenca e tij e shkurtur përfundon në gusht, shpesh pak më herët. Shpërndarja e saj shtrihet në tre sektor, një popullsi e izoluar në kepin e portezit, një popullsi shumë më e madhe në të dy anët e kodrave në veri të Durrësit dhe një lokalitet i vogël në jug të Durrësit, pranë Dedej. Kriketi shqiptar sadëll është aq sa simbolik për Durrësin dhe Shqipërinë sa mund të shfaqet në emblema të caktuara të qytetit apo rajonit, si qytetet e tjera, stemat e të cilave përfshin kafsh me interes të trashëgimisë. A nuk është flamuri shqiptar i bazuar në Shqiponjë? Si do të reagoni nëse do të zhduket nga natyra shqiptare? I njëjti reagim edhe për këtë insekt. Ky kriket me shkure është i njohur për vendasat, disa e mbledhin për të peshkuar. Ky nuk është një kërcënim, sepse mund të jetë i bollçën në habitate që i përshtaten dhe këto pak kapje janë të papërfillshme. Kërcënimet reale janë transformimi i mjedisëve me heqje dhe zhvendosje intensive të dheut, apo edhe zhdukja totale kodrave siç është rasti në veri pranë portit të ri, si dhe dhitja progresive e biotopeve të tij për shkak të urbanizimit të shpejtë, sidomos në jug të qytetit ku sipërfaqja e përshtatshme për specien është zvogëluar në mënyrë të rrezikshme. Pa dashur të pengojnë projektet e urbanizimit dhe modernizimit të qytetit, është e nevojshme të bashkohen të gjitha agjencitë shtetërore, aktorët politik, industrial dhe shoqëruajs. Kjo është e nevojshme për të gjetur zgjidhje së bashku dhe për të zhmangur zhdukjen e kësaj specie emblematike shqiptare. Për fat të mirë, zgjidhjet ekzistojnë si krijimi i perimetrave të gjelbër me disa rregulla menaxhimi për të garantuar mbijetesën e këtij kriketi shkure. Ne mund t'ju ndihmojmë me këtë duke ofruar informacion, ekspertizë dhe trajnim.